Ndërsa një shikues tjetër ka një interes tjetër që të di për islamofobin dhe shkakun se pse kohëve të fundit flitet shumë për islamofobin. Ai parashtron pyetjen se pse njerëzit frikohen islamit, a vërtet islami është i rrezikshëm? Islami nuk është i rrezikshëm. Nëse bëjmë një elaborim shtu të shpejt të përmbajtjes së islamit, emërtimit të tij, misionet të tij, e shohim shumë qartë se nuk është i rrezikshëm për arsye se Allah subhanahu wa taala kur e krijoi këtë gjithësi, e krijoi e vendosi me disa ligje të caktuara që duhet i përshtaten çdo planet, çdo krijesë duhet i përshtatet këtij ligji. Pandaj lindja, diellet, e hëna, gjithçka ato janë e kanë një sistem të përkryer të funksionimit të tyre, kanë vendosur ligj. Pastaj edhe për krijesën tjetër që tham, krijesa e njeriut, edhe për të kanë vendosur një ligj, pra vendosi Islamin. Që do thotë fjala Islam, më dorëzo dhe më nënshtru vullnetet e Zotit. Po aty vullnetet që e vendosi Zoti në gjithësi, të aty ligjet që e vendosin në gjithësi, e vendosin për të funksionuar normal dhe si duhet. Prandaj tu i përshtat edhe këtij fenomeni domosdoshmë të gjithësisë, edhe ligjet që janë të ardhur me Islam, me fe, me dinin Islam, me Kur'anin dhe me Sunetën me këto, i përshtatet domosdoshmë këtij ligje të madh që është në gjithësi. Po ata është në shtrim përshtatu. Fjala Islami mund të them shtu, mund të them që dohet përshtatje, më përshtat vullnetit të Zotit, më përshtat dëshirës së Zotit, më përshtat ligjeve të Zotit që i ka bënë natyrë. Prandaj këto ligje që ka parapo krijuesi plotfuqishëm, krijuesi i gjithësisë dhe i Joni, e ka parapo në pajtim me ato, me kërkesat dhe nevojat tona, se sigurohet një jetë e lumtur, një kënaqësi e lumtur, një komoditet që është i nevojshëm për njerëzit. Dhe gjithmonë domon arrihet suksesi dhe rezultati duke i praktikuar dhe duke i zbatuar këto. Tash, kjo Islami sjell thret në dashuri, në liri, në paqe, në siguri, në drejtësi, në humanitet, në gjitha këto. Por, ku t'i pengon Islami? Islami i pengon njerëzve të cilët nuk e duan të drejtësinë. Islami i pengon njerëzve të cilët nuk e duan të drejtën, nuk e duan të vërtetën. Islami i pengon njerëzve të cilët dëmon për shkaqe personale, grupore, partijake, shtetërore, rajonale, kanë formuar domo programe të tjera për interesa të ngushta të tyre, që ato interesa bien ndesh me parimet e Islamit, që Islami lufton ato interesa të tyre dhe i eliminon, dhe ashtu që ata për shkak se mos mi humb interesat e tyre personale të ngushta, sigurisht që kanë domon në frikë nga Islami sepse ua rrëzon themel ato. Përndryshe Islami nuk është i rrezikshëm as pak. Islami ku është rrit dhe ku shtrihet dhe ku dominon dhe ku domthon i japet roli dhe mundësia që të veprohet me Islam situat, aty ka paqe, siguri dhe rehati dhe gjitha të mirat. Po pa përmend vetëm një fakt. Në Britaninë e Madhe, që është një shtet jo Islam në Evropë, në mendje lagje të caktuar ku banojnë shumica aty janë musliman. Dhe vetëm on prefektura ose komuna, si themi në fjalë, domthon autoritetet lokale kanë vërejt se në atë ambient, në atë lokalitet, në atë lagje, ka shumë pak vrasje, ka shumë pak krime, ka shumë pak probleme. Dhe ka interesuar se ku është shkaku i gjithë atyre, pas një ulumtimi që ka bërë, ka pas se shkaku është se banorët janë musliman, të cilët duke i përfil parimet e islamit, e ruajnë fëmijën, e ruajnë pasurinë e tjetrit, e ruajnë derën e tjetrit, domon edhe sigurohet një ambient i sigurt, i rehatshëm dhe i qetë, që edhe në nivel të autoriteteve lokale, në nivel të shtetit, janë interesuar që vetë ata të autoritetet vendore të sigurojnë kushtet dhe mundësia atyre që të vazhdojnë edhe matutje ta praktikojnë, kështë sepse është edhe në favorin e tyne, që të kenë rehati dhe qetësi. Domthonë ku jepet roli dhe mundësia e Islamit me vepru si duhet, atë ka qetësi dhe të ketë drejtësi gjithmonë. Kjo domthonë vetëm bëhet për njerëzve ose më mirë me thonë edhe për çarçeve të caktuara, me paragjykime të caktuara. Jo pse vërtet Islami është rrezikshëm. Por ata me paragjykime të caktuara ndoshta edhe që është bëhet edhe kjo loja me media që paraqesin Islamin si diçka e rrezikshëm, si diçka që duhet të luftohet, si diçka që duhet të evitohet, diçka që duhet të kemi kujdes për ti, kjo janë prej çarçeve të caktuara, prej individëve të caktuar, prej me paragjykime të caktuara se nuk ka. Gjithë kjo nga mosdija se çfarë do të thotë. Te disa raste, te disa njerëz bëhet qëllimisht kjo. Të them ata njerëz që duan të përfitojnë nga kjo, mirë po shumë edhe njerëz tash po flasin për masën e gjon, tash për gjithësinë bot, shumë nuk edhe nuk i dinë gjonat. Nuk i dinë edhe gjërat e rrath Islamit, edhe rreth frikës, domthonë, pse Islami. Po para më në vetë faktin e
e 19-shtatorit, vetëm një fakt për përmenim shtu shumë shkurt, që njerëzit duke ngritë gjithmonë friga se që musliman që ka bon, e runët për e tyre, shumë njerëz të besimeve të ndryshme kanë ble Kur'anin të shojnë sa, me të vërdit islami shtu për nëzitë. Mjë për kjo ka qenë si shkak që shumë njerëz pas te kanë planu islami se, kanë po realitetin që Kur'ani është diçka këtë tjetër nga e që propagandohet të së thunë në për media të ndryshme të caktuara. Më dan kam gjetë se islami nuk është i rrezikshëm, por është i qetë, është i paqes, është i mshirës, është domën i vullnetit e mirë, është një jetë të lumtë, të kënaqshme dhe një rahatie të përgjithshme. Kjo kuptohet edhe që nga shtjellimi i fjalës islam edhe në trajtën e gjuhës fillon do thotë çdo herë me domën paqe që dridhet me emrin edhe me emrin e vetë Zotit që selam islami ka rënien e njëjtë domën paqe, siguri, rahati dhe shpëtim për gjithë. Edhe komoditet jetës për të gjithë njerëzit barabar.